Në djeshme është zhvilluar në palatin e sportit Ramazan Jala ndeshja e tretë e finales e Superligës në basketbol për meshkuj midis Teutës dhe Vllaznisë. Një takim që foli për kampionët në fuqi, të cilët e dominuan që në fillim lojën, duke shënuar një fitore bindëse me rezultatin 96 kundrejt 68 pikëve. Çdo ndeshje e rëndësishme, edhe këtë të shtunë, nuk ka munguar mbështetja e tifozërisë dursake. Djemtë e detit janë tashmë një hap larg titullit kampion. Them drejtën se mendoj se performanca e sotme ishte edhe më e mirë se ajo e ndeshjes parë. Dhe mendoj se e gjitha kjo vjen nga reagimi i asaj disfate që psuam në Shkodër. Shpeshherë në intervista kam thënë që skuadra është pak e re. Kjo transmeton energji pafund, por shpeshherë edhe luhati. Dhe pas ndeshjes parë këtu me një dominancë totale, mendoj se vetëknajsia ishte ajo që na ndikoi në Shkodër. Ndoshta pak e trajtuam si ndeshje të lehtë, ndërkohë që nuk rezultoi e tillë. Dhe kur morëm atë zhgënjim, besoj se djemt kur janë në mendjen e duhur, me energjitë e duhura, nuk ka kundërshtar që t'i ndali dhe kjo u tregua edhe sot. Megjithatë, kampionati nuk është kryer akoma, ne duhet marrim edhe një fitore. Do toja që teorikisht kemi dy ndeshje për të marrë këtë fitore, po absolutisht që në Shkodër do të shkojmë patjetër për të fituar titullin edhe ta marrim atje. Dhe mbi të gjitha nuk duhet bëjmë këtë gabim që bëmë në ndeshjen e kaluar. Sot fitoria është shumë e madhe, megjithatë mendoj se nuk mund të përsërisim të njëjtin gabim, nuk duhet kemi eufori tani, trimë kom tokë dhe të përgatitemi në mënyrën më të mirë për ndeshjen e të mërkurës në Shkodër që edhe të sjellim titullin më pas te këto tifozë mrekullueshëm që na mbështetin. Një ditë objektiv kishte edhe në finalen e dytë kur shkuat në Shkodër, megjithatë atje pat një performancë tjetër nga ekipi juaj, ndikuan edhe tifozët, por sigurisht e njëjta gjë pritet ndodhe edhe në këtë sfidë të katërt që tifozët janë pro Vllaznisë. Por çfarë duhet bëjë mirë Teuta për të fituar dhe për të festuar në Shkodër? Siç thash edhe në ndeshjen e mas ndeshjes së parë, djemt janë profesionistë, të rinë mosh i pranohet të bëjnë një herë gabim, nuk duhet ta bëjmë dytën herë. Kështu që të marrim mësimet që bëm, duke u relaksuar ndoshta pak, duke mos i dhënë rëndësinë dur ndeshjes dhe menduam se patjetër është finale, po menduam se do ta kishim të lehtë, ndërkohë që nuk rezultoi të tillë. Tani e di më së miri se çfarë na pret në Shkodër. Dhe thash edhe një herë që unë kam besim plot ke kjo skuadër dhe në momentin që janë mendjen e dur, absolutisht që është më se e mundshme të fitojmë Shkodër ashtu siç kemi fituar edhe gjatë sezonit. Normalisht jemi shumë të lumtur për këtë ndeshje sepse ishte një ndeshje decisive. Tani jemi vetëm një hap larg titullit kampion, por kënaqësia është dyfish pasi kjo ndeshje vjen pas paraqitjes së keqe që bëm në Shkodër, që mund të them është paraqitja më e dobët e sezonit të Teutës. Dhe këto dy ditë kanë qenë vështira për ekipin tonë, sepse ajo ndeshje na la një shije të hidhur dhe mezi po prisim që të vinte kjo ndeshje tjetër që të rikuperonin, domethënë edhe çuna që në fillim e vun ndeshjen për fund dhe arritën të administrojnë rezultatin mjaft mirë. Sërish luajnë në Shkodër, çfarë duhet bëjë mirë Teuta në këtë finale të katërt dhe të dytën në Shkodër për të festuar më pas atje? Normalisht duhet të futet në Shkodër me një mentalitet tjetër, nuk mund ta marrë me qetësi që të siç bëm për ndeshjen e dytë dhe duhet të jetë një Teutë komplet tjetër dhe duhet të tregojmë karakterin që treguam sot dhe besoj se po bëm atë çfarë bëm sot, ndeshja e radhës do të jetë me të njëjtin rezultat, por
duhet të tregojmë kujdes edhe të tregojmë siç theksova karakter edhe ta marrim atë ndeshje sikur është ndeshja e fundit, sikur të jetë ndeshja 5. I'm happy. I'm very happy. I'm happy that we came up with the win and got this for the city. Po, jam shumë i lumtur pas fitores së arritur dhe gjithsej ja dedikojmë dhe qytetit. All the fans like family. Man, without the fans, I don't think I would I just feel like the fans just I love them, bro. I love the city. I love everything about it. And I think the fans are six, man. Po, jam kam një lidhje shumë të ngushtë me tifozërinë, sikur të jemi një familje. Dhe gjithashtu ato janë lojtarë në 6. Feel great. Blood, sweat, tears. It's all for the city. It's all for everybody here. Without the city, I don't think I'll have another opportunity. So, thank you. We gotta do this for them. Ndihem shumë mirë, sidomos në qytet kur dal, ndihem shumë mirë. Po e bëjmë këtë duke derdhur gjak dhe djers çdo ditë. Gjithçka i dedikohet qytetit dhe tifozërisë. Ndihem shumë i kënaqur për mundësinë që kam arritur të kem. Just had the same intensity we have here. Keep playing tough, keep playing like a family and playing like a group. We preach discipline, togetherness and family. We keep those together, we're gonna win. Mjafton të luajmë siç kemi luajtur sot në Durrës, të jemi të bashkuar, të luajmë si një trup i vetëm dhe të luajmë me mish dhe me shpirt që nuk kemi asnjë problem pse të mos e bëjmë këtë gjë. Okay, thank you. Tuta. Shumë të lumtur, ishte një neshje që duhej se s'bë fitu, sidomos përballë publikut ton. Edhe mas një humje të papritur në Shkodër. Ishte një neshje që duhet fituar se s'bën. Çfarë bëri mirë sot te Uta që arriti ta fitonte, të rikuperonte atë performancë të dobët që bëri në takimin në zhvilluar në Shkodër në Qazim Dervishi? Padyshim mbrojtja. Mbrojtja është arma jonë më e fortë të gjithë kampionatit, edhe na mungojnë Shkodër. Prandaj kusuam disfat. Sa radhe e rifituam sërish edhe të tregon dhe rezultati me diferencë edhe me pikë pak çonuara nga Shkodër. Duke parë edhe performancën ndërsi të ekipit ju realizoni shumë pikë në goditje për 3 pikësha, por keni vështirësinë juaj në tabelë. Pse ndodh kjo? Nuk mendoj se ndikon shumë, do të thënë jemi më shumë lojtarë anësor, nuk kemi një qendër klasik, si më thon. Edhe qendrat që kemi Bruce, Lila e luajnë edhe jashtë, kupton? Edhe shfrytëzojmë atë pjesë. Janë dominant poshtë koshit, por jemi goxha efikase edhe në perimetër. Sigurisht do shkojmë në finalen e 4, do të zhvillohet në Shkodër. Si e shikon finalen e 4? Do festoni në Shkodër apo do të kemi një fest madhështore në Durrës? Shikoj, më e bukur do ishte të ishte fitu, të ishte festu sot. Por tani do synojmë Shkodër. Nuk mund ta shtym, finalet nuk shtyhen, fitohen. Teuta Basket, skuadra përfaqësuese e basketbollit të qytetit, kurëson sërinë në finales me rezultatin 2-1, ndërsa përshkon drejt rikonfirmimit të titullit kampion për të dytë vit radhazi.